Ça se po tallet me Konorski. Ça ndodhi atje o hoxhë? Respekt Athina. O vllai, më patën lon më patën lon një muj e gjysë shok rrobat edhe lekët nuk m'i jepshin. Se unë ditën e ditën e tretë që shkova në burg atje, Po. Rrafëm, rrafëm një arab aty në. Pa e ngjo. Vlla, e ngjo, sa shkova në burg, vllai unë, ishim 5 veta të krahut tonë, se kishin hik shqiptarët. Se aty ishte, rrishim vetëm ne të mandat depos, se tjerët i muj, dy muj, I transferojnë, po, i Po. Edhe tani kur shkova unë aty, ishte, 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 ishim, ishim, domethënë, një, unë, ishte një i Kosovës, i kam shok shumë të mirë atë, e kisha në dhomë atë unë. Ishte një i Rubikut edhe një i Tironës, edhe ishte edhe Çezi nga krahu tjetër. Po. Çezi ishte se punonte ke kuzhina Çezi, e kupton? Edhe vite Po, radhë. Vite radhë ke ne Çezi, e ke parasysh? Po. U sa shkova aty Çezi direkt më priti mu me të gjithë të mirat, a kupton se e kam shok të ri. Çezi o djalë veriu. Hajde çuna, mos i leni për kaq pikë djem që na ik. Dalim shëtitje, unë 3-4 veta neve të shqiptarë. Shkojmë në banjo, vje e hona, shkojmë në banjo. Se unë shkova të shtunën, kam shku në notën vonë, më kanë çu atje. Mm. Shkojmë të honën në banjo, në mu la. Isha bo si pitbull, unë 6 ditë aty nëpër izolime, nëpër gjona. Tu la, në, tu isha Ma pranove follow Futet ky, futet ky Rubiku, ky shoku im, kam shok mirë. Angjo, futet Rubiku tu u la në dush. Po. Vetë kur vije i pidhi i motrës, vlla. Unë s'disha si fjalë Po pra, ta bëmë pompa na dy pra. Një sekond, një sekond o këta. Na luajm nesër, se sot s'jam për lojë më. Shtype këta, një sekond. Angjo, vije ai i thot, po. i thot aty e kap nga krahu atë Rubiku, ishte ishte i gjatë burri, po ishte i dobët, a kupton, nuk ishte sh, po. i shnosh, a kupton. Po, I thot ky e kap nga krahu, i thot sort la dushi, thot. Angjo. Si. Të do la e mund, thot, a, unë s'e kuptova se ça i tha, po nga mënyra po, se ka parë kapi, vetëm me gjeste e burr, a kupton? Po, po, po. E pash i është ky thotë, ky thot atij shokut vet tani, ça thot ky, ça thot ky? A kupton? E pash i është thash qia më pse ky ky që ka burgu thash, do na nxirr nga dushi në këta. Do na merr kanë bukën nga goja, shok, a kupton? Një ta pa e kështu i tha, e një t'i shku direkt, se një fshaun edhe këtë, sa, do me thonë tre ditë, po as, as, Po pra tre, po s'ke njoft kërkon normal e di o po. I thash unë, i një t'i shku unë aty, i thash, tu e la kaza, i thash unë, a kupton? U zverdha, i tha si erdhi ky tani nga zero. a kupton? Sa ka ardh, po. Po, i thash unë tu e la kaza, i thash, ma boni mu ui, edhe ngreti kështu kokën. Po, po. Sa e ka ngrit kokën, ja kam fut direkt e poshtë noftës, a kupton? Tum, pum, tokë, direkt në tokë, a kupton? Ti ka, thash tani, do vim të tjerë, do hynë ata tjerë të shok të arabë të atij, a Po, kupton? po, po, po. Po ai, ata e kishin, shumica e kishin frikë, ata kupton? Se ju, Po, ju po. gjutë, ju bote kështu edhe arabëve, a kupton? O majt, po, po, e marr vesh. Ishte edhe negativ, ishte edhe negativ ke ke suveriantat, ke sy, a kupton se i shate, i bote të gjitha, ato ishte problematike pjellë i motrës. Po e marr. Sa ka rënë në tokë, ai ti ka hypë Rubiku, pa brek. Rubiku sipër, unë sipër dhe ai i Kosovës. Pa brek. Po, po pa brek, valla, se ishte sa ishte tu vesh peshqirin, ai tu heq bokset, a kupton? Ti që vesh peshqirin, heq bokset. Pas ka mbështet zorrën në A e ujë kupton? pas kurrizit. Po e vllai, jo të ma, jo të masakrume që i kena bë, a kupton? Ata arabët e vetë një tu më u, u hapën nëpër banjo dhe boshin vetëm o la la, o la la, boshin. a kupton? S'kishin pa na herë rrathje ashtu. Një të ardhë suveriantat bu bu e morën edhe ja boshin gjithë me gisht për atë ata, a kupton? Që ky, ky e kishte, ky e kishte fajin, a kupton? Ky gjujti, e kupton? Ata më panë mu, duhet Di me gjithë sa e sa, tjepët a kja të kupton? bytha më të A shqipë. kush e ka ky thon sa erdhi këtu o vlla, la pa u prezantu, e vunin Po, në gjumë këtë, e ke parasysh. Morë mi natë. Po s'më çuan në izolim. S'të kanë që. Pate ma probleme kështu ditët e tjera? Jo, në gjë tani, më çovi, më ç- nuk na çuan në izolim direkte. E morën atë, e çuan direkt për spital atë. Vije ke, na çuan ke dhoma, ne, do me thonë unë lam, na çuan ke dhoma, vishu, than, than do rrish në tre ditë se derisa të vijë ai në burg, do rrini në izolim, than. A kupton? Lan Selimi, o Lalim. E shkëm në izolim, ne. Ishte njoni i tjetër që ishte kështu, që të shpërndate bukën, edhe ai ishte nga Kosova ai. Po ishte i rrit në Francë, ja kupton. Ishte një 3 40 vjeç ai. Edhe vit ai. O shqipe më thotë mu. Hore, thosha. Ka nxjerr synin ai, më thotë mua, kupton. Ore ti, u mu direkt 5 vjet si për kokës më vish, i thosha orti ka. Erdhi herën e parë, herën e parë, kur të vjen izolim, a kupton, duhet me tarë me të vënë lajm të mirë, jo të keq. Po pra, po, aty ti Po, i thash, i thash, unë shqipe, i thash, mos të shoh më këtë dera ime. Vetëm Mos mos dash ma të madhe kështu se. vetëm vetëm kur të vi ai i thash mrena në burg, më thuaj që erdhi, a kupton, mos më hajde më, jo po s'është në komo, jo po kanë nxjerr synin, kota ja fut, a kupton, Po ha, mo, të të janë panik ty ato. Ai po, sigurisht në spital, a kupton? Ai kur i po në spital s'dite Po kush di të shohë se kësa, po pra. Edhe suveriantat nuk e dinë, a kupton? Vetëm kur vjet ditën e tretë ai në darkë të kishte ardhur në burg ai, edhe vje ky. Kur erdhi buka darkës, o shqipe, o shqipe erdhi, bravo shqipe, thash hik tani, a kupton, u xhirova, thash, dhe thash, po erdhe në burg nuk ka ndonjë gjë të madhe, a Po kupton? pra, s'ka pas gjë, në pra. Po vjen në burg ai në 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 thret drejtori. Edhe që aty ka morë moj drejtori me zemër me kështu me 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 respekt, a kuptoj? Pastaj mbrapa s'm kanë lujt mu hiç. E, e di dhe Juli po kur erdhi, e di Juli si rrishim edhe. Nuk u bote fjalë me na thonë një gjys fjale. Ma poni mu tha po e pem tha mu e rraf, më tha mu prap. I thash unë, qa të rraf mu i thash unë. A kupto sa e kam rrafun atë çata rrafi thash, vlla, a kupto. I thash po më boni gjest, i thash po u turke unë, i thash do ta rraf edhe më keq, i thash, a kupto, se unë normal që do mbroj veten, i thash po. Normal. Që i gjuaj unë atij, i thash nuk diskutohet, nuk nuk i bi, i thash, a kupto. Okej, okej, më tha, mu po prap tha s'do ta lejnë kat ju, i tha, a kupto. Që mos të keni për ditë fërkim, a kupto. Po, Okej, thash, unë, okej, qa më bon mu të pas nesërmen mu, unë kisha që janë ato vizitat që shkon në spital që do takosh këtë, do takosh, që, i- Po. që t'i bëjnë ato kontrollet e para, a Në kupton? fillim, po, Se po. unë akoma fillim. s'isha ambientu me burgun, a kupton? Po, Unë të shku atje, vetëm ku ma nxjerrin para mu këtë ka. Qa, po. Ke spitali, ma nxorën për, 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 për Kastile, a kupton? Po pra, po i di më, i Të di. vërshani pak si me tek pullë, si me mes pesë vetëve. Kush ti e ke? إياك نعبد وإياك نستعين Shqipe skemagjike që në edhe në burg. Të e Veç bërë mu më rrëse, mu kur më rrëse gjithmonë ka pesë vete, pse më rrëse ka shumë njerëz, pse s'më dalin mu vetëm për vetëm, unë s'kam na i. Edhe, a e ngjo, a e ngjo ero? Po. Sa i shkoj drejt për drejt. A Franc, Sa thash tani, tek e tek bëj, edhe ishim Të sipër. dihet tak, ishim edhe mu sipër kur që janë vim ato shumë janë ka vim, dytë që nga janë 3 nga rrjeta. 4, s'merr Kjo dhe është në tek rrjeta. për tek. E di që është Herë rrjeta. që më kanë ardhur, Thash, ta dy e kap, lart do më ta kanë kap me ardhur, vete, kanë ardhur në herë do tek ta për ngre tek. suplex edhe do ta hull ke rrjeta, do ta rraf sipër E, rrjetës. Tu i tu ka hedh herë thua lart, rruga ai tu do të menu se dalë, ta rripsha, a kupton? ku do shkosh? Ta hyp sipër rrjetës, ta rraf aty që ta marrin vesh gjithë burgu që mos na rrën kaj, a kupton? S'më bë më fjalë. Ai Po sa dalë pa las, mu, me dali çik. ro. Ai gjë sa më pa mu, o bro, tha frer, frer, më tha mu, unë qa, Ika? ma kupton. Unë s'kam probleme ty, më tha, ma kupton, se Po ta var, po ta var kush. Ç'a do Ka të menu me vete, ky më rrafi, mu tha, ky më gjujti mu kot, Luan, kupton, po pa i mos po gjë. komento kotem kot I po që thash si unë, je i pjesë. thash unë frer, i thash, Thosh kjo ke no probleme, problem, ke i thash, zoma, s'ke problem probleme. Albanian, Mirë, problem vlla, je shumë Albanian, se unë bukur. kaq fjalë disha. Komento Ke Po, kështu. pra, problem po. me shqiptarin, i thash ke problem me mua, a kupton, ne kaq shqiptar jena, a kupton, se Po. le unë. Okej, okej. Bën suar ashtu Jo, notën, mo, notën jo, e po mirë. s'ka kuptoj, unë ato komentet Natën e mirë, u tua si- futa, unë marova punë. O çunat, ju them natën spitali. lal priti një sekond. Pse? Hajde. Ç'a ke? Ha, Ja, jo s'kam gjë më lal, po duhet me dali çik se më shkruajtën për ne. Po, e, A, deshtet një mi thot ky. Po, pra, po e shef që si e ti, hajde. Kot, mos ja fusni kot, më. Fiksum to komentet e la për ne. Hajde se a nxjerrim. vazhdove ti me komentet. Qështu si puna ime. Po e, po ku stresohem unë e Klajt jam burgë lal, më rob shtëpie. A ke lënë ato në drogë tër ti? E pastaj mrapa brother, na e di se na ka kalu burgu aty. Oj, valla, qa se moj, që s'kena pas oj, mos bë kohë, kot si gango, ma bë kot si gango, se e dim që s'ke qenë gango në burg, e dim që ke pas shpërnda dhe zhjellën në burg për të nu. Ne çoç Nazari rëp të shtëpisë se ka shpërnda gjellën se e di se po shumë. Më bë më kot si gango, ti më tregoj këtë. Unë e di që ke shti kazani në burg, e që nuk e thirr shpërtel, për shpërtel, hajde se erdhi zhjella. O Klajda, o Klajda. O Klajda, unë gjellën, unë gjellën e kam shpërnda, vlla, po molto s'kam hongër në burg. Kur? Unë mori kam shpërnda për gjithë burgun e. Po po se thima i qiku në qapë, me tani se 20 ale veç marti, ja kupton. Tani unë do ta thej qikritare. O Klajt, Molto nuk kam hongër vlla. Rëp o moti Klajt, burg Os kam hangër. Nazari, Os Nazari e ka pas dritaren të të më hip Do të me hip në karrike, në dy karrike me hip e me dalë në dritare. Nalt. E në njerëzit në ajrosje nuk i lete me bë zhurmë. Ishin në ajrosje. Jo, më vdek që kena kalu mirë, kena kalu mirë. Ku, po ka gjithë, po ka gjithë ato në, po ti isha unë. Ka që të shtëpisë dishin mirë ata. Po, po. Jo, po, Ka kena gjithë, qenë, ka- kena qenë, kena qenë Po, 4-5 veta, pastaj mrapa u bëm 4-5 veta, u isha unë Çezi, erdhi Juli, ishim 4-5 veta që ishim që se leshim njëri tjetrin që atë edhe Po, pra, po, burgu aq si- do, valla, po po që 4-5 veta që se le, Po që 4-5 veta që se le njëri tjetrin vlla, kry punë mos, se vret mendjen. I në vllai, kush do të jetë nuk ashtu. Po, po mos i bim qaf kujt se burgu është mirë me kalu mirë, a kupton? Normal o burra, s'diskutohet. E ata i kena kalu ata gjona burra. Se të bëhet Disa malore, po probleme nete, pas bëhen atë vaj lisht. po nete në për izolime gjithë kohës, gjithë kohës të bëhet malore burgu. vllai. Ai ma, ai ma mend si, ai ma mend kur shkruash rëp, çaj tu bë më psikopate. Por sa po sa Unë po, pse vlla, pse, pse vlla, se që tani vlla e bo robi kur është halli. Po Po, po kur je me shumë shqiptar e bo se gacmon njëri, gacmon tjetrin, s'do e lesh, do i hysh, a kupton? normal. Kurse ne i boshim të qarta edhe çuna, mos i gacmonin thoshim o vlla njerëzit, se ne ishim sektorë vlla që s'ta prishte njëri, po çfarë më Po, gacmon? po, po, me ne të rahat, e E mërë. këtë më, kur, kur s'ta prish kush, kur i ke të gjitha, pse me, u- me bo kotë bur, gango kot. Po, po, Kurse në fillim u Është desh, një një e, o ti, o është. ha, Është njëri aty në kamp, nuk përda, nuk e di a njeh një art mzhika që bë si gango. atë mshikën e kam shok fëmijërie, vlla, e kam që kalamosh. Po nuk më intereson më se çka ka ti, po ka mundësi mi shk me i than që mos më bëj mu si gango më. A kupton, ku më kalu këtu para shtëpisë, më kalu me makinë këtu para shtëpisë, e ke parasysh? Edhe Ruje me se që i bie tha, puris, kur bëj me dalë unë jashtë ikën direkt, thuj mos bëj mos si gango, po ruje desh. se i thash të futet me gjithë makinën aty ke perdja. Ore jam të zënë dhe një herë, thuj mos e bë mos si gango, thuj, a Po i kupton? thash unë të fut me gjithë makinë ke perdja. Me, unë kështu Se ti dhe vetë po thanë. pa mua Se je mos po, thush, se je bo për Jo, mua. më më thanë më herë, po se dje, dje ti që jam shokosh në zajt, pse më hodhe në ajër, unë se dija, Jo, po e kja, kena s'ka sh- një gjënë. kam Adin e kam shok, mirë që e kam shok vet, po kena dhe familje, të hyrje dalje familjare. jena. Ore, shumë bukur pra se e di kretë, pra ne jam të të thënë dhunë, ka mundësi thuj mos e mbjen qafë ma, me më kalu me makinë mu, ju, ju, këtu lart Ai poshtë. ai po të ra në qafë, të bjen në qafë me, me të falë në i lek, me të respektu, të bjen në qafë ndryshe. Okej. Unë po të paralajmëroj është Nazare, mos qysh pastaj je po se dija kur ta hedhin në ajër me makinë. Olza, ja, ne ka Duaj për qafoj ne ka thjesht. qenë, a? A gjëlol. Allah, se po folë në telefon. Thot, thot eh, për qafoj thot. Për shafoj dhe vllai. U jo kalo këtu me makina, kupton e bë si gang, e ke parasysh e nuk e i bie burisë dhe ikën, a kupton, po unë jam mendu dy tre herë. Po kam thënë hajt, le edhe Po këtë radhë, aty le është këtë ai radhë. sikur kishte shku në Hollandi. ja. A? Është aty tani, është aty them, ka ardhur. Po. prapë. Ja se do vi të takoj atje thoj. Po tani më ishte në Shqipëri, ti më zë ka hinë anglisht, ka që bëni 500, që bëni ja, mushi atje në Shqipëri, bëni na 500 budallë, që një hiku erdhi këtij, më zë ka hinë duke. Është për ata ti fare burrë thoj. Me djalë, Olza, e, ja, me ne ne telefon. ka ke Me, ka ke qenë, a? oj, oj, Ah, me në telefon, mu një këte, një këte, mu në tavolinë, a dal, hip makinë, terror në përlagje, pesë është për gjesi. ata ti për burrë. Po jenë arrit keq ne, po aty ku jenë arrit ne jenë arrit pu pu pu, e disa keq jenë arrit e klajt. Kena pas shumë të mira, po jenë kena bë të këqija vetë, se kena Po dashur. ty të ma gjeni, ty të ma gjeni makinë më vlla, se se, se të ma gjeni makinë, ty të ma gjeni makinë më shok. Thuj ti se s'ma jep thot makinën, thotë se ta mesh, thot hap probleme, unë Po Nuk çfarë duhet ndryshojnë problemet më shok, ty më hap një makinë. Po çfarë duhet makina aty, Klajt? Kur unë duhet makina më shok, qa duhet? A ke patent? Po, Po ta merr shteti makinën ty. jo më shok, s'ma merr shteti, mos jam burri mi mos dhe bërë qerës, unë më jep mi mos dhe bërishë dhe njep gjithë dynjaja më shok. Berishës. Ha, ha, sa djeri zjerë dokumentin, pse Klajt Kurti, ha thënë kje burri Mimozës. Ec, Ja, ja erdhi Mimoza të shuj të thuj Klajdi të dua shumë thot. e ka makina të nejt para shtëpisë nuk më jep era. Edhe po mirë i ka makinat ai, po pale që për ça i ka, një e ka për dal, një e ka për për të gjujt, një e ka për të rujt. I ka të zonme. Ja, ka katër makina para shtëpisë, më në familje nuk më jap një makinë. Thuj më jap një makinë. Ça makina shka? Ka makina punë më shok. Ça makine do? Ma ka premtu se vetëm se më thot tani s'ta jap, po më shkru thot ti s'ta jap, thot i kam thot i kam katër para shtëpisë ti s'ta jap. Tani më që ma ka premtu robt e motet, pra dhe nuk ma jep. Ta pas ka sjell ngushtë të toka kam katër edhe s'ta jap. Po, katër ka e më sha, a kupton. Thuj ma jap një më për dhe të. Do flasim, flasim private, po mos e Po s'ka me private, të ngjyse këtu është shok. Thuj jepje më shok. Thuj Olës, se nuk ta prish ti Olës. Për se s'ka dalë anem duket se s'është. Po tha Olës, ik merë Luton, thot. Ja më shok se kam pas makinën si vriskën policë, si dhe mos se budall jam unë shok nëse do na mua të morën do se makinën. Qa më do të vriskën policë unë thot. Po makinën do ta blej unë valla, po dojshë me ma dhën ma jep. Po do ta blej si Me kështu si kështu. Florenti, si i ke punët me këtë Florenti? Ol. Jo, ja, mos e fut, mos e fut, se da shaj. Okej. Atë s'mo. Fute, ti fute për ty se shaj unë ti, ka dy ti te din se kur ti je ti me fut. Edhe ato që më kanë marrë mimozën kur ti je me ty nuk zaj, kur të mbresish mbes ti mu ol, kur të marr vesh se ti do bëni diçka mas kurrizi, pastaj vazhdoj unë. Kurse kur e shikoj se ti s'më bën asgjë, unë mbyll gojën për ty jo bir. Kush me Njerëzit të që kam prem respekt. besë? Po të preva unë besë, të ka pre vetja. Bravo. Pa po shko. Tani, edhe një herë. Unë besa as hasmin në klajt, edhe hasmit ja shi motëm drejt për drejt. Thot, ki thot, thye, po thot, ose po ti ke marrë makinën Luton, thot. Ça thot? A gjë? Ë? Thot, po thot, Olsi i ke marrë makinën Luton, thot. Jo, jo, si, si nuk i them unë shokëve, nuk i vej shokët para pozitës. Ai po të dojë ta jep vetë vëlla, pse? Ai si Ti ta jep se thotë se vret policë thotë ti se pa ka premtu makinë ki ma jep mua ti, s'm ka dhënë cash mua, nuk ka dhënë makinë, më ka dhënë dhe cash. Sa bë makina, m'i ka dhënë cash është shok. Po thotë ti vret policë sot. Që s'më ka vret policë unë, unë gjithë jetën timon, ti thotë vret policë. Unë s'kam vret policë në burg 15 vjet si më kanë nxi jetën, do vret policën në ajrosje. Shoku se i ha probleme me rofshi. Po çfarë problemi do e marr në emër tim makinën shok? Çfarë problemi do e marr valla? Unë vaj da bëj se ja ma shit tjere. Në çfarë? Do ta vini emër tim. O ta vini emër të Rumunës. Do ta marrë Rumut, po ti e do për veta për Rumunën tani. Po jo re çështë se o e vjen në emër tim, o e marr në emër të saj, thashë se merr do ta shteti. Unë jam vetë shofer. Po, ja se ta bisedojmë. Po. Ha, leje makinës aty është makinë. Jo, jo, po s'ka bisedojmë më bish, ç'a bisedojmë. Po nëse s'u ndal dhe vetë është po. Ti je sa lek bëja makina, ku ja karja si të frat makina. Po se lek nuk është për lek më vëlla ti. Ai s'ta jep. Ti shmeni dhe ki, s'është për lek më shok. Ai s'ta jep ty se se ta di kokën apo. Thot po pra ka ha thot se më bën ai zhan thot o shok. Ai shef, prandaj pra duhet të bëhesh serioz po. Po unë serioz jam o shoku. Shë të thonë, do ta blej prapë, do ta blej prapë se prapë do ta blej. Ja, pyesim patriotin, patriot si duket ti, serioz duket ti. Këra Klajdit, ha. Leo bro parë, thot. Po, leo patriot, se s'është për qesh, fol pra çfarë mendimi ke? Çfarë mendimi ka me bje problematika vlla, e pranoj s'do me ta dhonë po. Po pra, po të pyeti Hoxhi kthej përgjigjen Hoxhit o vlla, se pyeti Hoxhi të qesh, e pyeti kthej përgjigjen pra. Po pra, po, pra, po thash kryet e qeshi, po, do të thonë që si e serioze. Rri në zonë të parë, në zonë të parë rri ti. Po. Po, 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 që thu ti e vlla se po shtyp në i bos, ani me rëfshi. Pastaj do, do na dalësh nga burgu, ja morët në qafë, më dhatë makinën. Po, ka që e mirë. O Po po pjesh unë rri zonë të vipa, vë shok, ça lidhje ka, se që rri zonë të vipa dhe unë nuk ka lidhje o dysh me, me aksidentin më shok. Ç'ne si na shok, e ke ndru TikTokun ti? Shi vetëm, thot, kam hallë thot se po shtyp në Europë, thot edhe po e marrim qafë për nëse. Po, unë ka shtyp rob më shok. Migja. Mirë. mirë. Ne lëmë Olsin pa patriot. Hikat bëjmë ne lëmë Olsin. Sa Bre, kemi Zot. dënime ne. Për qafoja. Olc. Hik, ciao, tryt zoti patriot. Për zot. Tryt zoti. Ha. Patrioti qeshis, si tha e qeshis. Hajde njerë të të rrap një, hajde se këtë ta bën Marti, pa hajde një se vetëm mos ta bën Marti, pa hec një. E, qa, na ka gjetë belaja me këtë klajtin. Hec, mërti se këtë ta bën Marti gjithë, pa hec, se vetëm mos ta bën Marti, më shok, pa hec. Tigri, tigrin ta gabita. E shef si s'vje me gjytë. Hec, pa, pa, më ardha i Bobi këtu të lidhen. I kam Që me dhe thonë Almajo ka ardhur, edhe me Almajo, Gjë. me Almajo ka për të rratur. I Për që kam Almajo thonë- ishte 5 fitore, Almajo. I Shadaj kam puno thonë kartë Almajo. i ka- I kam thonë tigrit. Po i Mi gjujtë dha Almajo 10 Luana mu. Mi dha Almajo 10 Luana nga vetja. Po i gjujtë 500 atit i kam thonë mu do më gjush 600. Okej. Kur t'jetë me Hajde mund. ti prishë të fitore. Lidhe pak Almajo. Ua, qa kam fitoret, me ty i kam bo këto fitoret. Go- Gjuni çuna mos mi prishin fitoret. Gjuni, gjuni më Po. gjuni. S'ma gjujtë avionin, ha? Se s'desha më mëzon gjumi se kam Inter në po. S'ma, nuk ma gjujtë avionin që më kishe borxh. Pa çfarë avionit kam unë borxh. Si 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 del me bluzën e me, po kush është ajo? Mimoza është ajo ke bluzja? Po jo Mimoza, jo, që Mimoza është ajo vajza meksikane që i i gjujtë me kallash live, me pistolet live. Si- Gjasme të ka të ka vranë në zemër, ja. Po jo, ora kështu do të vritet, do vritem dhe unë live më bish, jo kam lanë. Në kur Ne po kam nuk ba. vet kush ty o Klajdo më rash. Do e shohim Interin në Tropojë, do e shohim. Inshallah po bënej ne lojë të bukur këtë kampionat pak. A me çfarë kemi orë? Se ta bëj 8 me 2 orë. Pa qa 8 me 2 do bash ti. o, bile. Me ta bëj 8 me 2. Sa veta ke live? Po me ta bëj 8 me 2. Sa veta ke live? Po me ta bëj 8 me 2, do ma jap do më do më pagush i makinë? Do do t'i them më Brazil ta hapi makinën direkt. Okej, hajde. Dy Po, po, lulu se bon- çuna. Po se bonë 8 me 2 sa merr makinën. Okej. Gjuni çuna s'e do makinën kjo. Po ma 8 me 2 dhe të vi ti ti, ti them burrit ty ti hedhe lekët ti hedhe lekët në llogari atje unë ty. Katër lulu çuna, t'ja bëjm 8 me 2 pak Elmaja se të më japë makinë Elmaja sa ti ti Olsit. Elmaja, Elmaja, ndro, ndro pozicion Elmaja. Pa, pa, tra për ku tra thën Elmaja se tra thon mua bish. Do flen makinë kë pastaj Elmaja. Ja, ja, Elmaja nuk më tra thon mua shok. Ka shok të dy, po lojë se më tra thon atë. Herë dy çuna. God, dy ullin ai dore se kemi. Hajde Elmaj, bo dhe me makinë Elmaj, se ti me lekë ke Kemi bo. dhe dorezë, Me ashtu. kreta të mirat nuk ke po, vetëm pa makinë ke lanë. Edhe i makinë du nga ti. Kopenhagen, respekt. E, e Elmaja në godit. Elmaja ka derë, Na mi. preu bes, na preu bes Elmaja. Elmaja. Durezën, prek durezën. Prek e durezën Elmaj, se ti gjym prapa ti. Prek e durezën. O Nikoli, respekt e këtë zemrat. Respekt. Ju ju drogaxhit e tjerë që s'keni kështu pikë, poni like për se Prek i durezën e njënë, jo çuna, se ke kapi një mi pikën e jo çuna. Heo mër burri dheo të ti. Respekt për këtë Nikoli. Bravo Elmaja. Bravo Elmaja, kam i durezën Elmaja. O Elmaja, po ç'ke pas? a, Elmaja? Atë zoti Elmaj se se trathos një më ti të koll zoti. E ti si ikte ti me makinë re? Qa gishti se 20.000 kena shku. Jam të E, a ti si ikte djel më me makinë, o bish. Kështu e. Se qa i bën, ja e vu automata, nuk e di vetëm thash se u hedh makinë o bish. Si e Fluturohet makina pastrote, Elmaj. si e pastrote timonin ama. A, po Elmaj me i fazelet në dorë që aty në ri, ri, ri. Elmaja, ditë barazoj Gjithë dorën. kohën, po i boj timoni pis. Vet, sa pikë e gjujt ke? Prit ta shoh sa sa pikë e gjujt. Pse s'më del më këto? Ja, ja, s'ka. Elmaja mos bo kështu tradhtirash. Ja, ja, 8 me 2, o inshallah, o Elmaj, më po më dhënë 8 me 2 se ka më dhënë makinën se olë që e ma, e ma fjalën rëpë të motra. E mbodhe me makinën Elmaj dhe s'ti ma, ti mi ke plotsu këtë dëshirë të biesh, për shtu në Londër. O logo, mos e vrit më mirë. Jo, jo, Se rraf Loku tek- s'është tradhtar loku, me më tradhtu mu. Pse Elmaja tradhtar është? Po jo, jo, po them s'ka Elmaja, më bra, ka blloku karta Elmaja. Elmaja si është blloku karta se i ke bo ti me probleme. Ja se tani do do vine kam një kam dorezën, më kam duket se kam dorezën. Kush fitoi dorezën është parë? Duket se fitoi, mos ma prishni këtë 5 njësh në 5 lojë. A sa tingri se tje tingri. Hapu, hapu i çiko kletë se do të vijë gjo tani. Hapu çik. Hapu se të erdhi. Si rri serioz. Një me zero. S'ka Një me zero. Po hajtë kështu. Vetëm për erdhi tingri. Po jo, më ardh tingri. Tigri do vi nga unë, po ja, e kam thënë. Sa është ti, po ja se ka punë tingri sot më bir. Ja kam çu live, po më tha prit se jam në makinë, tha sa të zbres. Sa është tingri, o çuna jemi për 8 me 2 Elmaja më fal makinë mua shok. Ai Elmaja thash. Ki Ça i bëj me like unë mys fare. Olsi ere. O çuna jemi te, jemi për 8 me 2, Olsi më fal makinë sonte. Erdhën, erdhën, erdhën gjujtë, shpërndani një çik live më ra vera. Ah. Tani si duhet makina këtë të laj se është shtyp nga i polica ne nuk e keni më klajti live ose. Pas ka ra fama, po kanë hik të shi motrën tane, ba që kam sy një gjën këtë pas ka ra fama, het me të shif fama rob ti u fama, thot. Unë do me mërë makinë, ti du lek me mërë makinë, thot fama, kari. U lodhe Olca me like, jam të i bo like edhe vetes, së shok. Hajde o çuna, po për 177 veta, pse s'ma shpërndani live-in më burri dhe Kret keqen doni o shok? Sa s'mush më kanë shpërndarë. Hajde më çuna më burri dhe ai shi sa shkon me like, ai nes shkon kërkuni, 20 lule. Ça 20 lule, 20 pikë është kjo lule. 20 pikë duhen, duhen 20 pikë. Hajde më çuna ta fitoni makinë më burri dhe dalja me makinë më burri dhe Ky është maja më vëlla, ky që ka tradhtar më. Pas ka ra fama, po ça me ba se t'ka ra fama? 20 lule, e? O Aver djal King. Respekt Aver. E ka për A ka në një dorez, o çuna? A ka dorez prit? Dorez, o kjo. Mos bërtit o Klajt. Po më ndihmoni më burrë dhe pse se doni me më pa me makinë, më pse doni me më pa këtu, për dy vjet rrugave të Londrës, të vdek për copë bukës. Po më bëni një me një makinë, me të dashur janë bë. E, A është Tiranë dhe. Më bëni dhe me një makinë, a si. Po pa nagën, Nikolli, respekt. Hiku, hiku, s'ka. Respekte se grada, se grada dhe familja. Uj, haverat e mizës më leni, u mor. Pa, pa, s'ka asnjë, shok asnjë së një 44 sakrifica. Shive më dhe, së tipi ky më dhe, s'më na lera atë. Vetëm Elmaja më vërde. O Elmaja, po që shke më nona? E, o më burë po gjune më nja 100 pikë, më nga 100 pikë, o çuna 50 pikë. Zjuta, po se kapi Qa me bë, Lorena, në të fit punu, të me lekët jam, jam të punu, a kuptan. Vetëm për Elmajo, asnjë s'më ka lanë më bishër t'jem. Si si Po ja ti o Elmajo, se e di më vlla, e di se s'ke më shok, s'ke ç'a bën, s'ke s'ke. Po hik për Elmajo, nuk ke hik, rri mirë, komento. Fitoret i prishi, s'ka rëndësi. Po pa pse mi prishë fitoret, se kuptoj, ç'padhe. Po me urën ç'padhe. U fiksove me like, po ti bëj like vetë se ju s'boni like varikarin. Jo çuna, më mori pa aq pikë sa ka shkuar më burrë, mos ta hupim këtë lojë çuna. Ta e zëmë, e di më bërë zërë, për gatë s'maj katër. Nuk diskutohet dhe i ma pe. Tani e ke të humë me lojën ti. Mu këput gishti, thot Danieli. Bëj me gisht në mesit. Thirr Samin, po ça Sami, Sami është, në Sami nuk tani ka gjyt ka ai do thirrun Samin. Po jo, ora, po po ç'a thotë, ç'pun ke ti me me gjycat e mia, shok. Thirr Sem, nuk është Semi për kështu lëra që me me 2000 pikësha, këto janë për qefe valla, për për ne. Jo mos se janë 2000 pikë, janë për qefe valla, se po fitova lojën unë 8 me 2, mor makinën, më shok, me makinën. Po makinën se merr ti do të bërë se s'ke për të fitu. Po më mos se sa është tingri, po ti je tingri shive ti. Niko, Niko. Le ti granate, po. Okej, rryt zoti o çuna, hajde o çuna, rryt zoti, hajde pak ma leni, mos e leni për për Jepini, kaq pikë o jepini çuna. në fund, tani, Një mojta boni vetë që me bëj, ti bani po, mi po, makinë, po, më rryt ti madhi zot, mos e ju do Boni, zoti mo, dhe ju se shkon pastaj. 50.000. Ju ndihmon të vesh jam njëri për të ndihmuar më burr. 15000. 5000 bëj vetëm. Jam njëri për të ndihmuar për burrë dhe atër, jam në hall më shok. Një makinë duhet bëhemi lumtur. Hajde o çuna. 1800 ai më burrë dhe atër. Po, jo, Bani gjithë nga pak o çuna në punë, ju lutem më burrë dhe atër. Shpërndaj.